Bashkimi Europian do të marrë 4 milion doza shtesë të vaksinës Pfizer-BioNTech kunder Covid-19, të cilat do të shpërnda në rajonet e prekura në dërë kufitare brënda blokut. Presidentja i Komisionit, Ursula von der Leyen, njoftoj se marveshja me kompanin do të ndimoj lëtsimin e masave në pikat kufitare të këvëndet e Unionit. Dozat e kësaj marveshje do të dorezohen për para fundit të marsit. Kjo do të ndihmoj vëndet antare të mbajnë në kontrol për hapjën e varianteve të reja të virusit. Do i përdorim këto aty ku është nevojshme, veçanërrisht në rajonet kufitare. Këto dozat të vaksinës do të ndihmojnë edhe në sigurimin ose rivendosin e levizis e lirë të maldrave dhe të njerëzve. Bashkimi e Europian është përbalur me kritikat të ashpra përshkekte e nga të rrisën n por një dit më parë, presidenti i këshilit, Charles Michel, hodhi poshtë të gjitha akuzat për nacionalizm të vaksinave, nërsa vurin në duke, furnizimin me vaksinat të reklamuar nga Kina dhe Rusia për vëndet e tjera. Unu të rëndita kur të gjova akuzat për nacionalizmin e vaksinave kunder bashkimit Europian. Faktet nuk qëndrojnë. Britania e Madhe dhe Shtetet e Bashkuara kanë vendosur një ndalim të plot për eksportin e vaksinave të prodhuara në territorin e tyre, por Bashkimi Evropian thjesht ka vendosur një sistem për kontrollimin e eksportit të dozave të prodhuara në BE. Ne nuk duhet të lejojmë që të mashtrojmi nga Kina dhe Rusia, pasi ata organizojnë operacione shumë të kufizuara, por të reklamuara gjërësisht se po fornizojnë të tjeret me vaksina. BE ka nënshkruar 6 kontrata për më shumë se 2 miljard doza vakcinas për 450 milion qytetarë.